Alhamdulillahi Rabbil Alamin, salatu wassalamu ala ashrafil mursalin, nabiyina Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Vazhdojmë të jemi me librin edebul mufrad, edukatave quar, një libër i begat, i një dietarit të madh, prej dietarëve të mëdhenj të Islamit, dhe që është Muhammed ibn Ismail al-Buhari, pra Imam Buhariu, Allahu e mëshiroft. Dhe jemi në kapitullin e sjelljes së mirë me prindërit, detyrimet që ka fëmia ndaj prindit të tij, mënyrën se si duhet të sillet fëmia me prindin e tij, shpërblimet dhe mirësitë që fiton nga Zoti i madhëruar nëse sillet mirë me prindin e tij. Tema radhës e sjell autori, Allahu mëshiroft, është bab yabirru walidayhi ma lam yakun ma'siya. Duhet të sillet mirë me prindërit e tij nëse ajo gjë të cilën e kërkojnë nuk është gjunah. Pra që në titullin e temës, autori i librit Allahu mëshiroft na përmend dy çështje. Së pari, se na përmend se sjellja jonë me prindërit duhet të jetë në mënyrën më të mirë, siç u bë qartë edhe nëpërmjet haditheve të profetit alayhi salatu wassalam, të cilat autori i përmendi në fillim të këtij libri. Por gjithashtu na rikujton dhe na tregon se kjo sjellje e mirë, kjo bindje thënë më mirë ndaj prindit, është e kushtëzuar me bindjen ndaj Allahut. Pra, duhet t'i bindesh prindit në ato gjëra të cilat nuk janë në kundërshtim me Allahun e lartësuar. Por nëse një nga prindërit apo që të dy të urdhërojnë ty, apo kërkojnë nga ty diçka që është në kundërshtim me atë që ka urdhëruar Allahu, mund të jetë gjunah, apo mund të jetë lënia e një obligimi të Allahut pa e bërë, atëherë nuk lejohet që t'i bindesh prindit apo prindërve në këtë çështje të caktuar. Allahu i lartësuar në Kur'an thot: "Wa in jahadaka 'ala an tushrika bi ma laysa laka bihi 'ilm fala tut'ihuma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa." E nëse ata të dy, pra prindërit, të urdhërojnë ty që ti të më bësh mua shirk, idhujtari, për çfarë nuk ke asnjë dituri, atëherë mos ju bind atyre në këtë gjë, por në çështjet e kësaj bote, bindju dhe sillu mirë me ta. Pra në këtë jetë kuranor, Allahu i lartësuar na urdhëron në veprëbindjen ndaj prindërve, për sjellje të mirë me ta, por e kushtozon për aq kohë sa kërkesat e tyre, urdhrat e tyre, porositë e tyre nuk janë në kundërshtim me diçka të fesë. Përmend Allahu i lartësuar në ajetin kuranor shirku, por kjo nuk kupton të gjitha gabimet, gjunahet e tjera. Pra nëse ata të dy të urdhërojnë ty që të më bësh mua shirk, idhujtari, për diçka që nuk e dituri, atëherë mos ju bind atyre. Por çfarë tha më pas? Por në çështjet e jetës së kësaj bote, sillu mirë me ta. Pra nëse prindërit të kërkojnë nga ty që të bësh një gjuna, apo të lësh një detyrim nga detyrimet ndaj Zotit tënd pa e kryer, normalisht përtham që nuk lejohet t'i bindesh në këtë gjë, por kjo nuk lejohet të merret si arsyetim, si justifikim, apo si pretekst që të mos i bindesh atyre edhe në çështjet e tjera të lejuara, apo që të justifikosh arrogancën, sjelljen tënde të keqe, apo mosbindjen tënde ndaj tyre edhe në çështje të tjera. Nuk lejohet bindja vetëm në këtë çështje. La ta'atun li makhluq fi ma'siyatil khaliq. Thot profeti alayhis salam, nuk lejohet bindja ndaj krijesës në diçka që është në kundërshtim me bindjen ndaj krijuesit. Por në çështje të cilat nuk përmbajnë shtjelje të rregullave fetare dhe Allahu i lartësuar i ka gjykuar si të lejuara, po ashtu edhe profeti alayhis salatu wassalam i ka gjykuar dhe ligjësuar si të tilla, atëherë nuk duhet që fëmia musliman të sillet keq me prindin e tij, thjesht sa ata mund ta urdhërojnë për diçka që është e ndaluar,
dhe ta marrë si arsyetim si preteks për mosbindje ndaj tyre. Dhe sjell autori, Allahu mëshiroftë, në fjalën e Ebu Derdas, Allahu qoftë i kënaqur me të, sahabit të nderuar të profetit alayhi salatu wassalam, i cili thot se i dërguari i Allahut alayhi salatu wassalam më ka porositur mua me 9 gjëra. Dhe i përmend ato: mos i bëj kurrë shirk Allahut, edhe nëse trupin ta coptojnë apo ta djegin. Mos e lër kurrë qëllimisht namazin farz, obligim, sepse nëse ti e le atë qëllimisht, atëherë e ke hequr mbrojtjen e Allahut për ty. Mos e pi kurrë alkolin, sepse ai është çelësi i çdo të keqeje. Bindju prindërve të tu, edhe nëse ata të urdhërojnë të dalësh nga dynjaja jote, dil për ta. Mos i kundërshto udhëheqësit e tu, edhe nëse sheh se ti je në të vërtetën. Mos dezerton nga betejë, edhe nëse shokët e tu vriten apo largohen. Shpenzon nga pasuria jote për familjen tënde, edhe mos e ngrish shkopin tënd mbi ta. Friksoje ata me Allahun e lartësuar. Ky është hadithi profetit alayhi salatu wassalam, të cilin dietari i hadithit bashkëkohor, Sheikh Albani Allahu mëshiroft, e gjykon si të saktë. Thot fillimisht Ebu Derdaja, Allahu qoftë i kënaqur me të, se profeti alayhi salatu wassalam më porositi mua me 9 gjëra. Pra përmend porosit dhe e paraprin tregimin e porosive me numrin e tyre. Dhe kjo gjë tregon saktësinë e Ebu Derdas në atë që përcjell nga profeti alayhi salatu wassalam, ashtu siç tregon njëkohësisht edhe memorien e tij të mirë në hadithet e profetit alayhi salatu wassalam, mësimin dhe përcjelljen e tyre. E para porosi që i dha profeti alayhi salatu wassalam sahabit e tij është: mos i bëj kurrë shirk Allahut, edhe nëse ta coptojnë apo ta djegin trupin tënd. Siç e kemi përmendur edhe në mësimet e kaluara, shirku është gjunahu më i madh, është ai gjunah kryesor për të cilin Allahu i lartësuar dërgoi profet. Në momentet, kohët kur njerëzit, popujt, binin në këtë gjunah, pra kalonin nga adhurimi i Allahut, i cili është edhe qëllimi i ekzistencës së njeriut, në adhurimin e të tjerëve në vend të Allahut, atëherë Allahu i madhëruar dërgonte për këta popuj profet, zbrise libra me qëllim që t'i tërhiqnin vërejtjen njerëzve, t'i paralemëronin ata nga dënimi i dëmshëm nëse nuk tërhiqen nga idhujtaria, edhe t'i përgëzojnë ata me shpërblime dhe falje nga Allahu nëse lën idhujtarin dhe hynë në robërin, në nshtrimin, përgjërimin, tauhidin vetëm të Allahut të lartësuar. Dhe shirku është ai gjuna të cilin Allahu nuk e fal kurrë. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalik liman yasha. Allahu nuk fal që t'i bëhet shirk idhujtaria tij, dhe fal çdo mëkat tjetër për kë të dëshiroj. Shirku është ai gjuna i cili e pengon njeriu nga hyrja në xhenet përgjithmonë. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi al-jannah wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Vërtet ai i cili i bën shirk Allahut, Allahu ja ka ndaluar atij hyrjen në xhenet, vendi i tij është zjarri dhe për mizorët nuk ka ndihmëtar. Shirku është ai gjuna i cili t'i azgjëson të gjitha veprat e mira, duke mos marrë asnjë shpërblim për to në ditën e Kiametit. Thot Allahu i lartësuar: "Wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk." Të është shpallur ty o profet, ashtu siç u shpall edhe të tjerëve përpara teje. Nëse bën shirk Allahut, puna jote, vepra jote e mirë do të azgjësohet. Prandaj,
Muslimani duhet ta lutë Allahun e lartësuar që ta mbrojë nga shirku, nga rënja në shirk, sepse kjo gjë është metodologjia, rruga e profetëve, ku i pari i tyre Ibrahimi a.s. o gjnubni o benije an na'budal asnam, më ruaj mua dhe fëmijët e mi o Zoti im nga adhurimi i idhujve. Pra kur Ibrahimi a.s. i cili përmendet si modeli më i mirë i tauhidit në Kur'an dhe përjetoi sprova të rënda për tauhidin e Allahut të lartësuar, prap kishte frikë se mos ai dhe fëmijët e tij binin në shirk, prandaj i lutej Allahut të lartësuar. Gjë që tregon se muslimani duhet të jetë vigjilent nga rënja në shirk, jo vetëm për veten e tij, por edhe për familjarët e tij. Prindi musliman që në vegjëli duhet i mësoj fëmijët e tij me tauhidin e Allahut të lartësuar, pra njohshmërinë e Zotit, me madhërimin e Allahut, t'i mësoj dhe t'i edukoj ata që për çdo çështje t'i luten vetëm Allahut, për çdo ndihmë ta kërkojnë vetëm nga Allahu, kur ndjen frikë të kërkojnë strehim vetëm tek Allahu i lartësuar. Thot profeti a.s. mos i bëj kur shirk Allahut edhe nëse ta coptojnë apo ta djelin trupin. Pra edhe nëse imponohesh, detyrohesh, kërcënohesh deri me jetë, mos i bëj shirk Allahut. Ndërkohë që ne e dim që në fen ton, nëse muslimani kërcënohet me gjëra të rënda për të bërë një gjuna, qoftë dhe shirk, i lejohet atij që në aparencë, por jo me zemër, ta bëjt të gjuna, kur situata është e tillë, pra kur kërcënohet seriozisht. Atëherë çfarë kuptimi ka fjala e profetit a.s. Dietarët thonë se një nga kuptimet është se nëse gjendesh në një situatë të tillë, pra kur dikush të kërcënon seriozisht me jetën tënde apo diçka tjetër që është e shenjtë e domosdoshme për ty, siç është jeta, të kërcënon ty që t'i bësh shirk Allahut të lartësuar, lejohet ta bësh me gojën tënde apo me gjymtyrët e tua, por jo me zemrën tënde. Për aq kohë sa vazhdon një gjendje e tillë. Interpretimi i dytë është se nuk duhet ta bësh këtë gjë. Pra, edhe nëse kërcënohesh me diçka të tillë, dhe kuptimi është të tregoj cila është më e mira. A është më e mira që kur kërcënohesh për shembull me jetën, të bësh shirk vetëm në aparencë, por jo me zemrën tënde, pra zemra jote të jetë e mbushur me iman, me tauhid, me bindje ndaj Allahut, apo është më e mira që edhe nëse kërcënohesh me jetën tënde, rrezikohet jeta jote, seriozisht më mirë të vritesh sesa t'i bësh shirk Allahut. Ky është një interpretim i dytë. Edhe sipas të interpretimit të dytë, kjo është më e mira, pra në një rast të tillë i lejohet muslimanit që ta bëjë shirku në një rast të tillë që përmendëm, por nëse do që të di se cila është më e mira, atëherë të duroj, edhe nëse ky durim çon në flijimin e jetës së tij. Porosia tjetër që i jep profeti a.s. i thotë mos e lër namazin farz obligim qëllimisht, sepse nëse lë atë qëllimisht, atëherë e ke hequr mbrojtjen e Allahut nga ty. Namazi, shtylla e dytë e Islamit, një nga adhurimet më të rëndësishme në Islam pas tauhidit të Allahut, i shprehur në shtyllën e parë të kësaj feje. Adhurim të cilin e kanë kryer edhe profetët e mëparshëm. Adhurim dhe obligim të cilin profeti jon a.s. e mori nga Zoti i tij, duke qenë pranë tij mbi qiellin e 7. Adhurimi i cili është i pandar nga muslimani gjatë gjithë jetës së tij, qoftë musliman i pasur apo i varfër, i sëmur apo i shëndetshëm, i madh apo i vogël, në udhëtim apo vendali në vendin e tij. Ndryshe nga disa adhurime të tjera siç është zekati,
të cilin jo çdo musliman mund ta kryej, por vetëm ai që përmbush masën e caktuar të pasurisë për dhënien e zakatit dhe kushtet e tjera, plotëson dhe kushtet e tjera, apo siç është agjërimi i Ramazanit, ku ai që është i sëmur nuk mund të agjërojë, apo siç është kryerja e haxhit, jo çdo musliman ka mundësi ekonomike apo shëndetësore që ta kryejë, ndërsa namazi është obligim për çdo musliman, sepse të gjithë kanë mundësi ta kryejnë atë. Namazi është çështja e parë për të cilën Allahu do ta marrë në llogari robin e tij. Nëse namazi i tij ka qenë i rregull, i sakt, i mirë, atëherë çështjet e tjera do të jenë të lehta. Por nëse në namazin e tij ka pasur mangësi dhe pasaktësi, atëherë çështjet e tjera do të jenë të rënda. Më pas tha profeti alayhi salatu selam, nëse e lë namazin tënd qëllimisht, e ke hequr mbrojtjen e Allahut nga ty. Pra nga dobitë e shumta që ka, falja namazit është mbrojtja e Allahut. Allahu i mbron robërit e tij që falen. Por në momentin që dikush prej tyre lë qëllimisht namazin, këtë adhurim dhe obligim që ka ndaj Zotit të tij, atëherë edhe Allahu e heq dhe e largon mbrojtjen e tij prej këtij njeriu. Dhe mos e pi alkoolin, ndaloi profeti alayhi salatu selam nga pirja e alkoolit dhe tregoi edhe arsyen duke thënë sepse ai është çelësi i çdo të keqeje. Thot Allahu i lartësuar, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam rijsun min amali shejtan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Vërtet, alkooli, bixhozi, lotot e tjera, ngrënia e mishit të derit, adhurimi i idhujve, thënë më mirë, në sakt, adhurimi i idhujve i janë gjëra të pista, i janë vepra të shejtanit. Prandaj largojuni atyre, thot Allahu i lartësuar, me qëllim që të shpëtoni. E përmendi Allahu i lartësuar alkoolin midis këtyre gjunaheve të tjera të rënda, siç është shirku dhe bixhozi, gjë që tregon dëmin e madh të alkoolit, të keqen e madhe të tij dhe se ai është nga gjunahet e mëdha tek Allahu i lartësuar. Prandaj muslimani që të plotësojë besimin e tij duhet i ruhet dhe t'i largohet vetes nga rënja në këtë gjuna. Tha profeti alayhis salam sepse alkooli është çelësi i çdo të keqeje. Gjë që tregon se të këqijat kanë çelësat e tyre, ashtu siç edhe e mira ka çelësat e saj për të hyrë tek njeriu. Prandaj shejtani, kurdo që të hyjë tek njeriu, vjen nëpërmjet këtyre çelësave, e një ndër to është edhe pirja e alkoolit. Çdo gjuna është çelës me të cilin shejtani hap derën dhe hyn tek ty. Çdo vepër e mirë është një çelës i cili hap derën dhe të afron tek Allahu i lartësuar. Por kështu edhe ata njerëz apo fuqi të cilat dëshirojnë të shkatrojnë moralin, ndershmërinë, personalitetin, kulturën e një populli dhe duan ta bëjnë këtë gjë pa luftë, pa dhunë, vinë me çelësat e së keqes, duke u përpjekur që të largojnë rinin nga vlerat dhe virtytet, dhe duke i ofruar në vend të këtyre virtyteve dhe vlerave veset, duke u zbukuruar veset, duke cilësuar dhe emërtuar me emra të mirë, sikur ato janë shenja, simbole të përparimit, gjëra që të ofrojnë tek modernizimi apo prej lirisë së njeriut e tjerë. Por ndërkohë nuk janë gjë tjetër vetëse rrugë që të afrojnë tek shejtani dhe të largojnë nga Rahmani. Gjithashtu profeti alayhis salatu selam në hadithin ka thënë al-khamru ummul khaba'ith. Alkooli, pra pirja e tij, është nëna e të gjitha të këqijave. Kjo për faktin se kur njeriu pi alkool, atëherë ai nuk mund të kryejë obligimet që ka ndaj Allahut nëse gjendja e tij është si gjendja e të dehurit. Por kështu, kur njeriu pi alkool dhe dehet, atëherë ai do të gënjej dhe kjo është gjuna. Atëherë ai do të shajë dhe kjo është gjuna. Atëherë ai do të shqetësojë dhe do të dëmtojë të tjerët. Dhe kjo është gjuna. Apo do të bëj vepra nga më të turpshmet
dhe këto janë gjunahe. Prandaj profeti alayhis salatu wassalam e cilësoi nëna të këqijave, pra prej tij rrjedhin dhe pasojnë vepra dhe gjunahe të tjera të këqija. Vazhdoi hadithin e tij më pas profeti alayhis salatu wassalam duke thënë: "Bindju prindërve të tu, edhe nëse ata të urdhërojnë të dalësh nga dynjaja jote, dil për ta." Dhe kjo është ajo pjesë e hadithit e cila ka lidhje me temën dhe për të cilin autori e solli dhe përmendi këtë hadith në të libër të tij të begat. Bindju prindërve të tu, urdhër nga profeti alayhis salatu wassalam, ashtu siç është fillimisht urdhër nga Allahu i lartësuar. Dhe nuk e përcaktoi dhe nuk e posaçëroi profeti alayhis salatu wassalam bindjen ndaj prindërve, por tha bindju prindërve të tu, edhe nëse ata të urdhërojnë që të dalësh nga dynjaja jote. Çfarë kuptimi ka të dalësh nga dynjaja jote? Pra edhe nëse ata kërkojnë nga ty diçka nga pasuria jote, i jepja atë. Ky është komentimi të cilin i japin dietarët. Kjo për faktin se ajo gjë që ti u jep atyre dhe ata e dëshirojnë, e kërkojnë apo kanë nevojë për të, nuk është asgjë dhe nuk mund të krahasohet dhe aq më tepër as nuk mund të barazohet me atë sakrificë që ata kanë bërë për ty, apo me shpenzimet e mëdha që ata kanë bërë për ushqimin tënd, për veshëmbatjen tënde, për arsimimin tënd dhe për çdo gjë e cila ka qenë mirë, e dobishme, e nevojshme për ty. Tha më pas profeti alayhis salatu wassalam: "Dhe mos i kundërshto udhëheqësit e tu, pra udhëheqësit e vendit, nëse janë musliman, kanë tauhidin e Allahut të lartësuar, nuk bëjnë kufër të madh, të qartë e tjerë, atëherë edhe nëse bëjnë padrejtësi ndaj dikujt, ndaj teje, nuk lejohet që të dalësh publikisht hapur kundra tyre, duke shfaqur dhe duke publikuar mosbindjen tënde, sepse një gjë e tillë çon në fitne dhe nuk është nga rruga e profetit alayhis salatu wassalam, edhe nëse sheh se ti je në të vërtetën. Pra edhe nëse e vërteta është ajo që thua ti, ajo që mbron ti, nuk lejohet që të përpiqesh për rrëzimin e tyre apo të dalësh publikisht kundra tyre, sepse kjo gjë shkakton fitne dhe kaos në vend. Dhe mos dezerton nga betejë, edhe nëse shokët e tjerë largohen apo vriten. Kjo dezertimi nga betejë pra është i ndaluar, dhe nëse e bën muslimani ka bërë një nga gjunat e mëdha, sepse një gjë e tillë çon në disfat të muslimanëve në betejën apo përballjen e tyre me armikun, por lejohet diçka e tillë nëse është pjesë e strategjisë së luftës, planit të betejës, apo për t'ju bashkangjitur një grupi tjetër më të madh për ta bërë forcën më të madhe si rrjedhoj në poshtjen e armikut më të lehtë dhe më të afërt. Shpenzon nga pasuria jote për familjen tënde, tha profeti alayhis salatu wassalam. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Të gjithë vini barinj dhe secili është përgjegjës për kopën e tij, dhe përmendi më pas profeti alayhis salatu wassalam bashortin, burrin, kryefamiljarin, përgjegjës dhe bari për familjen e tij, dhe pjesë e kësaj përgjegjësie, përveç arsimimit, edukimit, është edhe veshmbathja dhe ushqimi i familjarëve të tij, kjo sipas mundësisë që ka secili njeri, duke shpenzuar nga ajo pasuri që ka, qoftë shumë apo pak. Pra është detyrë për babain, për kryefamiljarin, që të mbajë me ushqime dhe shëmbathje apo shpenzimet e tjera për të cilat kanë nevojë familjarët e tij, të gjithë individët e familjes. Dhe mos e ngri shkopin tënd mbi ata, pra mos u bëj dhunshëm ndaj tyre. Mos e përdor të rrahurën si mjet edukues gjithmonë ndaj tyre. Por nëse të duhet ta bësh diçka të tillë, atëherë le të jetë mënyra e fundit, dhe jo për herë, dhe jo rrahur e dhunshme,
e cila shkakton trauma psikologjike tek anëtarët e familjes apo dëmtime fizike tek ta. Mjafton që fëmia të trembet pak. Një goditje e lehtë në vende të cilat nuk konsiderohen delikate për trupin e njeriut, nuk janë të dëmshme për të as në aspektin fizik dhe as në aspektin psikologjik, pra thjesht një goditje e lehtë sa për t'i dhënë atij idenë që ka bërë gabim dhe ti i mërzitur në të, mjafton si formë edukimi për fëmijën. Por frikësoj ata me Allahun e lartësuar. Kjo është mënyra më e mirë e edukimit. Ti edukosh fëmijët e tu me frikën për Allahun. Nëse arrin ta rrënjosësh në zemrat e tyre madhërimin dhe frikën e Allahut, dhe se Allahu i sheh dhe i dëgjon ata për çdo gjë që bëjnë dhe flasin, kudo që të jenë, atëherë kjo është një mënyrë e mirë mbrojtje për fëmijët nga kundërshtimi yt dhe nga rënja në gjunahe. Kështu, fëmijët edhe nëse nuk janë në prezencën tënde, apo edhe nëse ti mungon në ambientin familjar, sjellja e tyre do të jetë e mirë, sepse ata e dinë fort mirë dhe janë të bindur se nëse mund t'i fshihen syrit tënd, nuk mund t'i fshihen syrit të Allahut të lartësuar. Ky është hadithi i kësaj teme. Hadithi i dytë, për cilët nga Abdullah ibn Amri ibn al-As, Allahu qoftë i kënaqur me këta dy sahabë, i cilët tregon dhe thotë se vjen një person tek profeti alayhis salatu wassalam dhe i thotë: o i dërguari i Allahut, unë kam ardhur që të jap besën ty për hijret dhe i kam lënë prindërit e mi duke qarë. Profeti alayhis salatu wassalam i tha: kthehu tek ata dhe bëj të lumtur dhe të qeshur, ashtu siç i bëre të qaj. Pra në këtë hadith vjen një person tek profeti alayhis salatu wassalam, vjen me një çështje të madhe dhe me një adhurim të madh, me bindje ndaj profetit alayhis salatu wassalam, dhe që është hijreti, emigrimi. Dhe kuptimi me hijretin është emigrimi nga një vend jo musliman në një vend musliman për hir të Allahut të lartësuar, apo nga një vend musliman me shumë gjunahe në një vend musliman me më pak gjunahe për hir të Allahut të lartësuar. Dhe hijreti është nga adhurimet e mëdha. Vjen ky person te profeti alayhis salatu wassalam me diçka të tillë, por i kishte lënë prindërit e tij të mërzitur nga largimi i fëmijës së tyre, gjë e cila shkaktoi edhe përlotje të syve të tyre. Dhe kur dëgjoi këtë gjë, profeti alayhis salatu wassalam i tha: kthehu tek ata. Pra e urdhëroi të kthehet, edhe pse ai erdhi për hir të Allahut, dhe si pasim dhe bindje ndaj profetit alayhis salam, erdhi me një adhurim të madh dhe një çështje të rëndësishme. Profeti alayhis salatu wassalam i tregoi se tek prindërit ke një adhurim akoma edhe më të madh, se prindërit e tu janë çështje akoma dhe më rëndësishme. Ktheu tek ata, i tha, dhe nuk mjaftoi me kaq, vetëm me kthimin e tij, dhe të vazhdoi marrëdhënien e tij apo sjelljen e tij ndaj tyre me një seriozitet apo të shfaq mërzitje pse profeti alayhis salam e ktheu për shkak të tyre të tjerë. Jo, ktheu tek ata, bëj ata të lumtur dhe të qeshur, ashtu siç i bëre që të qajnë. Pra, kthehu, sillu mirë me ta, përpiqu të fusësh lumturi dhe gëzim në zemrat e tyre dhe kujdes, mos shkakto përlotje në sytë e tyre apo mërzitje në zemrën e tyre. Hadithi i radhës është hadithi që e përcjell i njëjti sahab, Abdullah ibn Amri ibn al-As radhiyallahu ta'ala anhuma. Vjen një person tek profeti alayhis salatu wassalam, thot: vjen tek profeti alayhis salam dhe i thot: o i dërguari i Allahut, unë kam ardhur për luftë. Profeti alayhis salatu wassalam i thot: a i ke prindërit e tu gjallë? A i tha po. Atëherë, fe fihima fe gjahit, atëherë tek ata bëje luftën tënde. Pra edhe në këtë hadith, si hadithi i fundit që përmendëm, vjen një person tek profeti alayhis salatu wassalam me një adhurim të madh, dhe që është sakrifica,
qoftë duke flijuar edhe veten tënde për të mbrojtur diçka që është e shenjtë, siç është feja e Allahut të lartësuar, për të mbrojtur atë që është e muslimanëve për jetës, pasurisë dhe vendit të tyre. Por profeti alayhis salatu wassalam e ndalon. Duke e pyetur fillimisht, a i gjallë prindërit e tu? A i thot po. Atëherë tek ata bëje luftën tënde. Duke dashur t'i tregoj atij se tek prindërit ke një luftë më të madhe se kjo që dëshiron të marrësh pjesë ti. Sjellja jote e mirë me ta për vite e vite të tëra. Ruajtja nga lëndimi i tyre, shërbimi, përkujdesja, përkushtimi që ti shfaq ndaj tyre, sidomos në kohët apo gjendjet ku ata kanë shumë nevojë për fëmijën e tyre, siç mund të jetë ndonjë sëmundje apo dobësimi i trupit për shkak të moshës së tyre, është një luftë më e madhe nga ajo që dëshiron të marrësh pjesë ti. Kjo për faktin se lufta me armë zgjat për pak kohë. Mund zgjas disa orë, mund zgjas disa dita apo edhe diçka më tepër, ndërsa përpjekja jote që ti bën për t'u sjellur sa më mirë me prindërit e tu, për t'i përmbushur nevojat e tyre, për t'i realizuar detyrimet që ke ndaj tyre, është një luftë, është një betejë që duhet ta bësh me veten tënde gjatë gjithë jetës për aq kohë sa ata janë gjallë. Ndoshta mund të jenë të sëmurë apo të paaft fizikisht për të bërë çdo gjë vetë. Prandaj të duhet që kohë pas kohe, orë pas ore, apo edhe më pak, ti vështrosh, ti vizitosh, të kujdesesh për ta, ti pyesësh se çfarë dëshirojnë, apo të përpiqesh ta kuptosh vetë se çfarë u nevojitet atyre. Pra një përkushtim total për vite të tëra, me të vërtetë që është një sakrificë e madhe, është një adhurim i madh që tek Allahu i lartësuar nuk humb pa shpërblyer. Prandaj profeti alayhis salam tha, fe fihi ma fajahid, tek ata bëje luftën tënde. Këto janë hadithet e kësaj teme. E lutim Allahun e lartësuar t'i ruaj prindërit tanë, t'u jap atyre besim, shëndet, jetë sa më të gjatë në bindjen ndaj tij. Wa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilayk.